Kur zani i mirëseardhjes shqiptare së ndije kaq i fuqishëm sa sot që erdhe ti, o nën Tereza? Kur nuk në unije dashnia kaq e lumtun sa sot që erdhe ti, o nën Tereza? Kur shpresa jon nuk qau me lot gëzimi si sot që erdhe ti, o nën Tereza? Ti erdhe si përkdhelja e bekimit. Do doja që ky krijim i thjesht të ishte spaku, një rreze e atij diell mirënjohje që njerëzimi krijoi veç për ata që munden me i shejtnu emnin njeri. Një val mendimesh të nanës time. Të brishta i ka fjalt gjuha njeriut në krahasim me brenga që nuk flasin. Sa psojnë zemrat e të mirëve e spelsasin, nuk e përshkruan as pena e gjeniut. Ndajun pran votrës, ftyrën në dur mbështet, ma ngull shikimin në flakën që përshllon. Një det të zi kujtimesh po përshkon, në të pa fundmin e të pa bregun det. 2 pika loq i zbresin në për rrudha, që shumë ma shpejt se mosha i pruni jeta. Janë vizati me vujtjesh që nën shkreta neshi e përballoj ka hdojra udha. E duken se në të flak që ngultas këqyr si në ekran kalojnë për parasaj, kujtime që janë bushin zemrën vaj e përlotojnë të dëshpërumen ftyrë. Nga thellësia e shpirtit barë si borë, një pësheretim me rhovin me shpërthy. Lot përshkojnë heshtjen që ka zgjell me shfry, kobet e jetës që e gardojnë pror. E gruaja që po i shihte me trishtim i tha: "Me thuj pash Zotin që beson. Çka son dhe zemrën kështu po ta trazon? A mund të ndihmoj me dal nga ky dëshpërim, se un jam robin e fatit zi. Fatmer kam lind, e linda ma fatmer. Ndaj pys kjo vujtja ime, a ka kufi, cakun e mbylljes syve të mramen herë, se kur të paren herë i pata qel, me patën prit me vaj e nam e të trum, se baba palan djal në luft pat ngel, e bana shpin me uqujt hise shkretume. Prandej u rrita por si zogi trum. As fëmijët e fshatit afer nuk me donin, kur qaja shante kokën kush për mu. Praj, mos bën zhurmë, se të raha me kërcënonin. Të vorfën ishim sa të duesh me thanë. E bukur sisha si do shoqet mia. Si shpi pas dore aq na paten lanë, sa motrat i martoj veç hieshia. Për mua, as kush nuk erdhi me trokit. Për mbetjen time mbran, kush nuk po fliste. Shpërfillja sedrën, aq ma pat mërzit, sa mdukej sikur koha po me zvarriste. Kur u mendua se mbeta në shtëpi, një plak i pasun qoj me kërkuar. Mbas pak u bana gruaja e tret e tij, se 2 të parat jet i patë ndrue. Në kryet e vitit lindat parin djalë, marrë me thanë veç leu si drita e malit. Mas 2 vit që Zoti ma pat fal, në ditën e Shën Pjetrit e Shën Palit e morën parajs me gëzu me engjë i tjerë. Për një mot suterën sytë e mi, deri sa mleu i dyti në tjetrën verë. Kur lotet mi pat ndalë ky gëzim i ri, që edhe gurte e malit që në galdur, se ma njeri nuk meti pa na ardhë, për 5 javë rësht si lumë patën vërshue për në shtëpin e plakut zemërbardhë. Në të 6-ën javë zezë si futa ime, me të cilin kjo vdekje me mërtisi, burr e kunat në 10 zi i shtime. E ne të gjallëve fati na gremisi në një vërfni që veç aman o Zot. Nga një familjes tonë që s'du me qek, se fajt të rjut nuk mundem me i vun dot. Aty e mrapa, fati na pat rek. Nga derë në derë,
për me fitu kafshatën, me fëmin nga rëkuët që qante nga uria. Jo rallë, na desht në streh me kalu natën. Shumë herë na rahi rrugave stuhia. Por ma të forta qenë stuhit e fatit, që në pjertinat jetës rëkullisin, njerëzit e shkret ashtu si gurt e shpatit, ku shkitjet në grëmina i grëmisin. I vetmi ngushëllim e vetmja shpres që ma lehtëson të jetën e vështirë, ishte për mua e mitën a kryes, kundrejt së cilës fati i pamshirë, rëfet të mërshme në ftyrë e rreptja vërtiti. Këtu jeta ime u zhyt ma thellë në lot, se çka ma të bukur kishte ja grabiti. Ty ma lanë djalin në terë për jetë e motë, kur pava sytë e ti të mbyllën shimit që patën qenë dy mrekulli hieshije, thira me të tonë forcën e dëshprimit. Maruj mendjen o Zot për hirt këtij fëmije. Më thiri me zat përvajshëm, nan, o nan, e duart i rrekullis diku me mëgjet. Mu duk se isha nana ma e shkret, u baft vullnet jyt që kështu e ke thanë. Sonde, tu e përkdhel fytyrën tënde, ndesha në brazdat e viteve të tua. Në ato brazda që synit i tregojnë sa me mundim i ungjite malit jetës. Në atë mal që ti ungjite kamadorës, ulla që shumë e gjatë. E në çdo hap ti zhgule ato ferra që mjerimet i mbillnin para teje. Ti nuk e din sa ferra zhgule ullës, se qenë ma shumë nga numri i ditëve tua. Ti nuk e din sa torba dëgrisi lmosha. Ti dite me nguju të ardhmen tënde për nën çepallat e ersinës time, ndaj jeta të mori ngjyrën e syve të mi, që fati zbute sa do pak me mua. E sa i pa mëshirshëm fati që me ty, a i dëgrahi egërsisht gjatë malit egër. Dërimi jut, maj fort se fati im, nuk u gjujzue kur në dy luftim, dueli që i ashpërt, zgjati shumë. Ndaj këtë dërim, heroj shpalli ngallnimi. Nan, për ty shumë e ngusht ashtë poezia. E ngusht do të ishte edhe çdo poem, të ngushta do të ishin të gjitha vëllimet, sas këto të gjitha se nxan do të shpirtin tënd. Sonde, tu e përkdhel të amblën ftyrë, para thanjen lexoj të pikëllimit tim, ti ecë drejt perëndimit të jetës tënde, drejt muzgut që më përlot, ecë drejt ati mbarim që na bashkon në mshim. Shpikja e syve, thuhet se shkenca po na shpik ka sy. Ndaj çdo i verbit shpejt po na usheroka. Thuhet se të gjithë të verbit tha një heri, në qofshin sy që shohin të këqijat e kësaj bote, nuk i duam fare. Drita e qenjes time, se që ma sulmon dritën e qenjes time, ersinat më të stershme e të panumërta, e kurse si nuk munden me imposht, drita e shpirtit tim imposhti ato. Ngallnimi i busqeshi kësaj drite, e i fali dhuratën më të bukur, kohën e ardhme të foljes me ngallnyve. Dita, lindi një ditë, hangri një kafshat nga jeta jonë, pastaj ushtrinë e krahët e perëndimit e mbylli syt e ndritun për gjithmonë. Nata, lindi një natë, na e mbylli syt të mos e shihnim fare, duke e vjedh një grim nga jeta jonë, mandej u dogj në zjarrin e agimit, kështu dha shpirt një herë e për gjithmonë. Shpresa u bani dëshirave të mia në djepin e prarum dhe i shtroj atë djep me shumë dafina andrash. E përkunit të iknu atë një nana që nuk ka të maruam. Hares, hon sa hapsina e gjithësis, generatat pa numër të përpin.
t'i hanë si zhduket edhe historinë, ndryshe s'do t'ishte ka që shkurt sa që është. Ti kohës i përsërit veç fjalën hesht, ajo dy bindet si friga tiranisë. Çfarë dua? Unë du një dritë që ta zhuris errësinën, një armë që të vras luftën, e me ngjyrën e paqes të ngjyej zemrat e njerëzve që janë sot e që do të vinë. Vdekjes time. Koha pa reshtun po më shtyn nga ti. Një ditë apo një natë, kush e di. Si çdo i gjallë, edhe unë do të vi tek ti. Ardha tek ti nuk më frikson o vdekje, por druese ullën trupit tim ja pret, pa e pa të kunërzume atë përpjekje që ëndrrën ma shëndron në realitet. Fabull. Banori i planetit X. Kur ktheu banori i planetit huaj nga toka jon në të vetën kush diku, bazvendësve të tij u tha kështu: "E çka ti them ma parë kur rreshtjes tuaj? Shumë mija herë ma shkurt se ne e kanë jetën. Miliona herë ma të shkurt e kanë shikimin, miliarda herë ma të pakët arsyetimin, e me gjithë të menshëm e quajnë veten. Politika e parja janë dy gjana që i bëjnë fatmira gjitha ato krijesa duke i ndarë ideologji e shtresa në territore të ngushta e të gjana, që politika i zgjat e i shkurton tu i paksue popuj tash e parë e ty përmys gjithçka që ishte mbarë. Pa mbaru një luftë, tjetra fillon. Jetë shkurtet shumë të gjatë e kanë lakmin. Maj forti pror të doptin e godet. Maj forti quhet ai që ma shumë vret. Shkurt, ajo bot, sa është veç se një shmendin. E po ta dini se në çfarë mënyre na imagjinojnë ata të gjorë, do të shkepeshi se qeshuni shumë orë. Ne mveshin edhe ne veset e tyre. Me gjithë se vuajnë nga gjithë këto të liga, për na kërkojnë me mjete për parimit. Për më na sjell atë farë qytetnimit. Atëherë dëgjusat spari i kapi friga. Pse s'beheni? Qëndroni si gjithmonë. Ajo është një marri pa kur farë ngjyre. Ata nuk din të jetojnë në botë të tyre e jo të vinë kaq larg në botën tonë. Kjo teke e tyne është një flet në zjarr. Ata punojnë për shkrepje politike, kanë shpik e shpikin armë katastrofike, që atë planet shpejt e shëndrojnë në varr. Edhe të mira ka në atë botë barbare. Ka disa njerëz që meritojnë të çmohen, por janë aq pak e aq egërsisht luftohen, sa pa ushtu dukshëm i qesin fare. Me leje, pyti njani hierend. Politik, pare, armë, luht, territor, çdo të thonë, ne nuk i kemi në fjalor. Mos me pyet, kur mas do t'i përmend. Fabull, shpresa. Janë një ëndër që i ngjet kaq realitetit, sa e qunë të tillë se s'ke se si janë gjetë. Isha diku në bregun e një deti. Nuk di nga erdh, veç para meje u gjet një vajzë e pa arrishme nga përshkrimi as i atij që quhet ma gjenjal. Unë jam e jotja, tha, ti je i imi. Ky mza mjaftoi të ma bante zemrën në mal. Ti je idealist, vazhdoi ajo. Punon për lumturinë e kësaj bote. A është kështu? Unë ju përgjegja po. Ajo ma ktheu. Pra unë jam shpresa jote. Udhëheqja e dëshirave të tua, e mikja ma besnike e ma e vjetër e zemrës tande. Eja tash me mua, se bashku të arrim në bregun tjetër. Ti pra që kur nuk e përfill të vështirat, në të breg të ardë, për sa të jemi kapun, aty do t'i dhuroj të gjithat mirat. Ky det që ndalg asnjë nuk ja kalon, është jeta në për të cilën unë të prinj. Idealisti me këto val lufton. Nëse më pyet a im poshtë, unë vetëm po hindi. Thirrjes së saj
unë nuk i bana lak. Ndaj shpirti im në paradet në ton. Shpresa më thot, arritën edhe pak. E mu më thot, mos ndaj, andra vazhdon. Fabull, mbledhja e kafshve. Të gjitha kafshet në një vend, na ishin mbledh, e ushtruan në kuvend qeveri me zgjell. Republik apo mretni, as unë nuk e di, se kjo ngjarje e shënume sash në histori. Folë si par në atë tubim që një tigër plak. Këtu fjalë tha duhen pak, për këtë do që flet. Shkurt, udhëheqa me për këtë, mu e rodit tim. S'jam njeriu që bën premtime para zgjedhjes në shtet. E mandej u shpërblen me krime zgjedhësave të vet. Një luan, si pror krenar, nisi e tha kështu. Ne nuk jemi mbledh këtu veç me vunjit parë. Prinsi duhet me shumë mend, s'ecet kuturu. Si toni ju, të gjithë thirrën fjalë me vend. Se kush mundet na drejtoj, si e lyp drejtësia, popullit të na gjykoj. Këto janë fjalët e mia. Elefanti u ngrit atëherë e citoi këtë këshill. Kush mendon veç për karrierë, drejtën se për fill. Ai që ushin lotët të mjerëve, duke u azbardh jetën, ai që lumtunin e tjerëve quan edhe të vetën, e kryen mirë këtë detyrë. Ndryshe, veç na sjell me ngjyrë. Një qen plak, kockë e lëkur, tha, shok, jeni mendjes mur. Elefanti tha të vërtetën, ju nuk e kuptoni. Kur të lirë e këni veten, përse të robnoni? Të bajmë ne si ban njerëzimi botës me i vuncaqe? Ajo e jotja, kjo e imja, e me shkaktuar gjarqe. Shpikësh armë për me shue jetën, burgje për edukim. Të mos guxosh me qenë i drejt, se të qojnë në mshim, të kryosh të gjitha të mirat vetëm për disa, e të qeshësh kur të tjerët paken duke qa, marshallah çfarë përparimit. Jo pa bukur fort, me ndjek shembullin njerëzimit, unë nuk jam dakord. Po të kishin mend në krye, se ndajnë botën fela, të jetonin me arsye, nuk do të ishin kriminela. Asnjë fjalë ma nuk u ndi. Mbledhja u shpërnda. Qysh atëherë për qeveri, kafshët s'folën ma. Magjia e zanit tënd. Sa herët një i zanin tënd, thot jam magjia, e tingujve të muzikës ma hynore. E çka mund tjetë përveç se enxullore, goja ku ka folen gjithë ambëlsia. A i za që pa vetdijem thot me duaj, qoft edhe me përshëndetjen si ke njeh, aq ambël shpirtin tim e deh, sa s'di a jam e lumtun apo vuaj. Krellëm në të za për te gjdo krahasimi. Krellëm për mos me dal kur ma prej ti. Kur me mungon se marr me mend si rri, pa lumtunin më të lumtun të dëgjimit. Jo as harresa nuk e ka këtë shpirt. Një dashuni që len aq shumë kujtime, sa tash e parë kujtesa i përsërit. Si të donte vetëm ato mendime, e të mos donte tjetër gjë me ditë. Me këtë përpiqesh me alon harresës. Harresa i bëhet krah i djathtë kujtesës, se as harresa nuk e ka atë shpirt me shua kujtimet e dashnisë të lirt. Puthja ime, e dashtun, ai që ka me të puth pas meje, ka me puthjen time në buzët e tua, se puthja ime s'ka më shlyë prej teje, e në çdo puthje ka me të folë për mua. Ti kemi dasht edhe ato puthje tjera, por puthjen time ato s'kan me mrit. Ato shlyhen si sende që i zhduk era. Puthja ime për zemër të ashtë ngjit. Puthja ime për zemër të ashtë gdhen. Sa dhe pot mos rah ma, atë puthje ndjen. Këto fjalë e dashun mi ke thonë veti pas puthjes tonë të spares dashuni. Po e dashun, kjo e vërtet besohet,
se puthja e parë nuk ka se si harrohet. Mrekullia e dashunisë. Natyra solli përsëri pranverën. E ti ja preve ullën për tek unë. E me premtove një pranverë pa fund, e tash premtimit tanë ja vrave vlerën. Premtimin tanë të bukur si e vetë, përse ti vetë e linde dhe e vrave? Përse çka vetë bashkove, vetë e ndave? A ka se si dë besohet e vërtet? Ti ke në dorë mrekullin e dashunisë, që mund të ngjall premtimin tanë të vramë. Ngjallë pra strish premtimin tanë të bamë. E lene në kujdes të lumtunisë. Puthja e zemrave. Kur puthemi, më ngjan se zemrat ngjiten tek buzët për mu puth si gojët e tyne. Sa është puthja që na bën shpirt në të lumtun, e lumtunia në ekstaz në ngren. Ekstaza na përpin thellësi të vetë, aq sa të harrojmë çdo gjë veç emnit saj. Muza e poeti. Zoti krijoi poezin para poetit. E i tha frymëzimit, banë gjuha e tij. Muzës i tha, tregoj genialitetit ku mund ta ngresh poetin me dashni. Poezia e dashunisë. Vetëm një porosi ka dashunia, që çdo dashnor do duhej me ja kry. Mos e lejoni kohën me u rrëmby, pa i shfrytzuar tërësisht çastet e mia. Kur çastet aq të lumtun aty baj, edhe sikur një të humbësh, as është faj? Zgjedhja e mrekullueshme. Ti mundesh me i ba vargjet poezi të bukura si e vetë. Ti mundesh me i ba fjallën dashuni, fjallën më të bukur në jetë. Ti mundesh zemrën me ma ba me vujt, si zemra më e brengosën. Ti mundesh me ma ba knatësin për sosun. Cilat përzgjell nga këto dy mundësi, atë që mirën, atë që më dhurën lumni. Pyetjes me dhe buzëqeshën ma të gëzueshme. E the, kur zgjedhjet qenë kanë vetëm dy, cilën të duash nga këto, po ta jap ty. Unë zgjolla zgjedhjen ma të mrekullueshme. Io sono te. Kur frigën s'po ma mposhte do të guximi, e ti që e shkaku i ati dy luftimi, unë u ullën e piano veç me i ra, si ai që kohën don me mbush disi. Afër meje e dashun erdhe ti, e me pyete me matë magjishmin za. A e din pse erdha? Unë të pyeta pse. Ti, me të cilën krenohej bukuria, me pyete si të me pyeste lumtunia. A e din atë këngën Io sono te? Kjo pyetje u shndrua në atë premtim që më sill ndërmend më të lumtunin kujtim. Po e dashun, por me gjithë këte, koha sa dhe e lumtun quhet dje. Kujtimi sa dhe e lumtun do të thot dje. Sikur të me ishe pran ende, si në kohën kur më the Io sono te. Fjalët e dashunisë. Edhe sikur të vinim në këtë botë para lindjes së fjalëve, fjalët që do të më duheshin për ty, do të më mësonte dashunia jote. Andra ma e bukur. O e dashun e së times dashuni. Mram më dhurove puthje si dikur. Andrës që mu tregua zemërgur, duke me lan aq pakës kohë me ty, ju luta. Bënu andra ma sublime. Çdo ditë të jetës ma shëndron në natë, të lutem. Bënu andra ma e gjatë. Bënu e gjatë sa jeta ime. Të falemnderës. Të falemnderës o lumtunia ime për çastet më të lumtuna të kësaj jete. Të falemnderës o lumtuni konkrete që e mbushe kaq plotas jetën time. Edhe kur nuk jemi bashk. Edhe kur jemi bashk,
unë jam me ty, ja përshkris vetes fjalët që më the. Kujtoj ato përgdhele që më dhe, ndaj tash që në zemër time të kam ndry, je, si e pran meje, jam gjithmonë me ty. Ruaj për mua. Ruaj për mua gjestet e miklimeve. Ruaj për mua fjalët e lastimeve. Mbaruj shikimin që ban synin shpirt. Mbaruj shtrëngimin që ban dorën zemër. Miruaj qastet që unë i quaj dhurata, si dita diellin e si hanën nata. Sikur e ardhmja. Sikur e ardhmja ime t'ishte dritë, do doja të më lëshonin sytë e tu. Sikur e ardhmja ime t'ishte këngë, do doja të më këndonte zani jët. Sikur e ardhmja ime t'ishte puthje, do doja të më dhuronin buzët tua. Nuk është mëkat e dashun dashunia. Nuk është mëkat e dashun dashunia. Dashunia shpërblyeme me dashni. Dashunia që na frymëzon poezi e ban t'i shtohet artit pasionia. Mëkat që asnjë peshë nuk e duron, është t'ja dhurosh kuj nuk e meriton. Ambëlsia. Ma parë me bukuri e pate josh, çdo sy që e mahnisje ty së ditë. Flutëroj koha, dhe e pa mshirsh mja mosh, bukurin tande erdh ty e fashit. Por veç asgjë nuk mund të mri atë thellë ku ambëlsia qerdhen ta ka zgjell. As qerdhja saj në shpirtin tënd që ke, me çu në qiell kur trupit hyn në dhej. Ambëlsia nuk të bën me harru vitet e pasrinis që të kanë shoqëruar. Sa me të duk se s'pas ka për ty mosh, se ambëlsia jote gjithnjë josh. Këshillimi me frigën. Njohja ime me ty më tha, tani do të fillosh me ditë çka është dashnia. Por më tha njohja jote, s'ma the ti. E unë më shpreh se ishe lumtunia, mendova me kujdesin më të përsosur me ba që ti ishe lumtunia ime. Që asnjë gabim mos me bajt brengosën, u këshillova pror me frigën time. Kur e pava se afërsia jon kishte pas rastin me u shndrua në pranë, mallkova atë frigë që rrinte ty më thanë, prit edhe pak, e pritja u shndrua në vonë. Mitësia e shndrume në dashuni. Një qast pa prit mas rastin e takoj. Pas ati rast ne erdhen raste tjera. E gjithë se cili ne mitësin në ashtoj. Ashtu si lullet rrin të shtu pranvera. Një dit prej ditësh, kështu të ja fillove. Djali e vajza, shok, munden me qenë. Shoqënia jon këte nuk po e tregon rren, si një gënjeshtër që mund zgjas gjithmonë. Ashtu si ndodh mitësi që miku mikun ja dën zemra me pas pranë sa ma shpesh, ashtu natyrshëm ndodhi midis nesh e pasionit që ja shihnim kundër rrezikun. Edhe sikur t'ja shihnim, do ta dëbonim, larg e ma larg, deri nuk di se ku. Këtë ne njëri tjetrit nuk ja thonim. Një ditë e pam se ja ku metëm këtu. Ti the, miqësia jon vazhdon ende, e unë të thash, ende, rrimon me dje. Ti me pyete, me çka rrimon tani? Këtë thash në dorë e kemi unë e ti. Mund të bajmë me rrimua me gjithnjë. Ai qast na shndroi miqësinë në dashuni. E dashunia kohën në lumtuni. Veç një të keqe lumtunia ka. Sa do të zgjas, na duket zgjat paksa. Ja si quhet lumtunia ime. Para se me dash ty, unë lumtunis i dija vetëm emrin. E tani, ja njoh të gjitha kulmet e knatësisë. E çdo knatësi e saja quhet ti. Pritja ma e padurueshme. E pres me pritjen ma të padurueshme, tingujt e zanit tanë,
kaq magji plot. Sa më duket se asnjë gjë e kësaj bote mundet me mbi ba qashtet kaq lumnushme. E pres përshëndetjen tënde si pret dita, shkëlqimin më të bukur me i pri. E pres përshëndetjen tënde si pret drita, e natës hana një me të mushkëri. E pyes, përse nuk jemi unë e ti si dy sende që s'munden me qenë dy, ti t'jesh në mua e unë të jem në ty, e të dy bashk të shkrihemi në një. Ylli i frymëzimit tim, e qeshuna ta ban gojën gur magjike, prej ku fill gurgullon magjia vet, që të shndron në qenje poetike, të poezisë më të bukur të kësaj jetë. E sa herë zani fjalët të shqipton, ngjan sikur reciton atë poezi, në të cilën magjia të shndroi, ty që frymëzimi im të adhuron. Deti i kujtimi që më le, jam në bregun e detit të kujtimit, që më patë lan kur zbashku patëm hyj. E unë të thash mes drojës e të guximit, si lumkja val që të përgdheli ty. Ti më dhurove buzëqeshën që s'përshkruhet, por veç pa e shoqënu me asnjë fjalë. Kur belin ta mikloj një tjetër val, tha sot qenë ka deti i ngrohtë që duhet. Kur valet tjera nisen me të miklue, shih burimin e ushqimit të foshnjeve, me the nuk shkoj më thellë. Unë të pyeta pse, ti ma ktheve sepse s'di më në tu. A në staje time pas ke hynë në det? Jo, mu përgjegje ti, sa është e vërtet. Për deri këtu, kam hynë në sajet Zotit, e i kam aqmend sa mos me hy ma thellë. Mas pak të thash, a thu me kishe zgjell me u ba unë mësuesi yti par i notit? Ti më the, dëshira mirë nuk kundërshtohet, por noti me një mësim nuk mund të mësohet. E unë ta ktheva duke qesh, ani, unë do të jap mësime sa dushti. E më pyete, sikur mësuesi im i parë të bëhet mësuesi më i pa honorar, më shpërble me urimin më të mirë të kësaj bote. E me që urim, më thuj marrë shumë më të mire në nuse. E për atë nuse, më hynë të vetë shkuese. Te kush me të hynë? Me hynë të vehtja jote. Me mëso, më urnove amël, leni fjalët. Atë dit e tutje si zilisa valet. Por lumëtënia jonë u shnëru në lot, e mbani me zilis atë që të ka sot. Ndaj gjithë ta herë që vi të ky bregdet, i ndjej valet që atëherë në dhanë miklime, të shënrume në të fshame pësheretime. Kujtimet tona më thonë, pse kështu kjo jetë? Rasti i humbun. Edhe sikur t'jetoja sa vetë jeta, ky rast do të me kish mbet i paharrueshëm. Ti më dhurove atë çast të mrekullueshëm, e unë humba e ma me ty se gjeta. Kur ai rast deshti me na lan krejt vetëm, për pak qaste të dy në heshtje mbetëm. Atëherë ti shtri në dorën e mere, në shejmi klimi e po të mbys më the. Per atë të rame, desha me të marrë hak, ty ti marrë buzet peng për në një qast. Ti ule kryet, gjoja me shmang atë rast. Mua durët më ndeshen në të hirtat kaqurela, e si vjeltas me droje ti përgdhela. Ty e tërhek për si një frigacak. Mandej ti ngrite kokën e me fole. Të duk pun e vështirë që nuk ja dole, me dëbue frigën më të pakuptim në botë, të kam mendue të guximit më të plot. Pas këtyne fjalëve, ne kur ma sugjetëm vetëm për vetëm. Sa shpesh fjalët e tua me përstrit kujtimi i asaj ditë. Kur më the, po të mbys, më the me atë zanë që mund të krellet, në tingujt e ti nga cilët mund përgdhelesh, si nga ma e amla melodi hynore, si nga ma e këndshme lumëtuni njerëzore. Pa qka,
se unë nuk munda ta besoj se lulja ma e bukur e asaj stin, ka që mrekullisht mafton të dashunin, që atë mrekulli dashnie ta shijoj. Aqë sa u përpoqe me ma mbyt ngurrimin, mos besimi i shpresës mvrau guximin. Mbase na qeke buzësh edhe fatet, si buzë do të mpleksin edhe jetën tonë, ne do të ishim të lumtun për gjithmonë. Ja çfarë humbet njeriu që matet shmatet. Shoqja e fëminis. Në kohën kur deshtim unë e ti, ende se dinim fjalën dashuni. Atëherë ne ishim shok e shoqe loje. Ti me ke grua e burr te kam unë ty. E gjitha herë që loja jon u kry, martesës tonë fëminore i vinte fundi. Një ditë ti nuk u duke ma gjëkundi. Nuk di për ku shprengule e përse, por di se në mua ti pate met ende. E malli si ai zjarr që nuk ushqehet, largas çdo ditë e natë ma pakës ndjehet. Ndaj ti me mbete veç në ato kujtime që mi sill të ndërmend fëminia ime. E kur u pame në një moshë të shtyme, e në kujtimet e fëminis ton u kthyme, më the, kush di sa herë e kam pyet vetëm, pse s'u bam të një tjetrit të gjithë jetën? Vlera e kujtimit. Kujtimi lumtun mu më sjell lumni. Ati i përket me mamat kohën. Vetëm çastet e ti mund të numërohen. Koha që s'është e tia është e kotësisë, ndaj kohën e pa lumtun larg metret. Në fundin e harresës ma harraqe. E harresen me flak ku nuk ka caqe, ku ajo vetë të mos mundet ma me i gjetë. Andër dashunie. O krenari e bukurisë vajznore, e që mu bane andër dashunie, e kur mu bane muz e gjdo poezie, që është ma i lumëtënis njerëzore, se në shpirtin tim e zbrazët gjithë pranverën, që dashunia mundet me dhurua. Tuj me përgdhel dëshirat si tas tjeren, të Ferenc Listit, andër dashunie, të mbashëndrove në hymen lumëtënie, e gjithë ta herë e njëjë se ekzekutojnë një dashuni si e jona e frëmzoj. Por fati jon sa shpejt na hangri fjalë e na rëmbeu çka vet na kishte fal. E mbashëndroj dëshirën në kujtime. Tash sa herë një atë andër dashunie, më ngjan se lun ti në çdo ekzekutim. E më kujton kohën e asaj lumëtënie, që e pandehnim të ishte e pambarim. Pranver dashunie. Ti që befas e vjelltas ma grabite, zemrën time e mbushe me dashni, si mbushet ka një ert me valza drite, nga aureol shpërthyë në befasi, aureoli i asaj dashnie, me frymzej vargjet e kësaj poezie. Ndaj kjo poezi e dashun të përket, si i përket e gjelbrimi stines vet, si i përkasin vargjet poezis, si shpirtnat zemrat tona dashunis. Të kujtoj në matë lumë të një qast, që fati te për rrall i fal në jetë. Ishen kopshtin e vitit 18, vitet e mia qenë 22. Thjeshtësia jote mbini me njëherë se të kujdeste pranvera 18. Si donte me u krenu edhe ajo vetë me ty që ishe lindur në pranverë. Sa po t'ja njeva zanit atë magji, pa ta dit emnin të quajta lumëtëni. E thash, edhe nëse vujtje mund të jetë, pa të cilën zemra thot nuk kam pse vlej, ndaj silum zemra që i bie të ndjej. Çdo ardhje jotja një pranver ma i lumtur, si han që kohën ban të quhet natë, si dritë që terrin ban të quhet dritë, ashtu m'ju bane dashunis dhurat. Dëgjimit tim ju ba e folun ajote, muzika e melodis ma magji plote. Magji që dashunin mund të kryoj
edhe aty ku nuk e merr me mendje. Dy gojet tona u shndruan një gojë, dy qenjet tona u shndruan një qenje. U bam si dritë që vezullon një sy, si ajo gja që s'mund të ndahet në dy. E kur prania jote me mungonte, ajo munges me dukej e pafund. E mendja ime ku nuk shkonte, deri sa lumtunisht ktheje tek unë. Sikur ta dije se me çmall me pret, e zjarrin e atij mall që premundjen, çdo çast i imi vetëm ty të thret. Deri sa vjen si fat që më sjell haren. Ti më the duhet jem mendimi jut i ditës, çdo anë rëgjumit tanë, e çdo gëzim, e çdo dëshirë e jotja e çdo synim, e duhet të jem çdo rreze e jotja e dritës. Unë duhet jem ti, e ti që ndrohesh në unë, e të kemi të dy bashk një jetë pa fund. Kur njëri tjetrit nuk jemi pranë, dita më është oqean pa anë, pa fund. Çdo çast sa s'dves se dalg që me përlan, shpetimit zani nuk i ndihet kund. Kur me je pranë, të mdashunia jon, të shkurt e quen kohën për gjithmonë, përveç fati vendosi tjetër gjë, me e zëvendësue gjithmonën me kur ma. Përse të mos jemi as sa me qujt një, vetëm mungesën tande e quj mungesë, veç shpresin që mi e ti e quj shpresë, atë që më plotëson ti e quj dëshirë, vetëm të mirën tande e quj të mirë. Ti je për mu çka askush nuk është për kënd, je ajo e mirë që smerret do të me mend. Kur unë të quj kështu se e till je ti, përse të mos jemi aq sa mu qujet një? O dashuni, ti je kryefjala e Zotit. Një fjale vetme je, por je kryefjala e fjalëve. Fjala më e ndrishme e fjalorit shpirtit. Je shpirti i fjalëve Zot, Adhe e Prind. Je e vetmja fjalë që e përshkon gjësinë si drita e synit Zotit. Ti je e para fjalë që shqiptoi Zoti para se të niste me kriju gjësinë. Vdekja e jeta. A don me i harru vujtjet e kësaj botë që shkaktojnë dhimbje të fshame lot e të merë? A sa është ma mirë mu preh në qetësi të plot se sa të vuesh në këtë botë të mirë, e të përplitesh pa mund me gjetë shpetim, nësa një notar në mes të oqeanit, kur dalga e njek dalgën me tërbim të nxituna nga rryma e tufanit, këtu thret e shirësh pa kur far do bie, se turma që të njëgjon në lojtë e ven. Bota ku je nuk ka kur far drejtësie. E pra, ku e ka të mirën? Shka i pëlqen? E ndjej nga çdo gjymtyr se si kumbon një za i fort që është jetës time. Kush vështirësit e mia si doron, e ja dorëzon vetë vdekjen, e ja dorëzon vetë vdekjes armën time, nuk është idej në prahnin ti mu pështet. Lavdia pa përpjekje nuk fitohet. Përpjekje pa mundime s'mund të ketë, ndaj ai njeri që vdekjes i nënshtrohet, është si një qenje që mbi dhe i banhije, i gjallë e i vdekun i harruam njësoj. Tërkulja e shpirtit është veç shenjë likësie, e nga nënshtrimi kush lavdi sfitoj. Dashunia me mban aq pranë teje, o jetë sa kur se si nuk ka si thuhet. Ndaj vdekje, shporru larg prej meje, por jo as larg sa të mos vish kur duhet. Urdhën kategorik. E çka thot nana me atë zemër që e fisnikron këtë emër? Birë, pash gjinin që të kam dhanë, ndën me njoft nanën për nanë, hiqe armën, gryka e saj, shkakton të merë, pikëllim e vaj. Ja që ka thot motra e vërtet,
që është ndera e kësaj jetë. Vlla, pa shkryt e motrës tande, hyqe armën atë kobzane. Shpik prej djallit në skëter, për me përhap zi e të merë. Ja një djall plot fisnikri, çka i thot babes e ti. Bab, pa shkryt e gjithë ku i ke, hyqe armën që të ban prej. Prej e shfrimit pa kuptim, bane këte për hatrin tim. Hyqe dore atë mjet krimit që të nëzit me ngja Kainit. E ja që thot prap ajo vajz, një shpirt angjëllin parajz. Bab, të lutet vajza jote, pash të mirat e kësaj bote, hyqe dore atë hata që nëzit vlan me u vra me vla. Cili do krimin e kryen, ma përpara vret arsyn. Vret ndërgjegjen që s'nalen, të bajmë qka Zotit keq i vjen. Ti merr gjakun, unë marr gjakun. E urrëtia ku ka cakun? Si mundesh mu qujt njerëzor kur ban si as një frymor? Të e marr gjak edhe tek ai që e din se nuk ka faj. Veç si e si me shprën urrëtjen që na thot me gjak shuj etjen. Me qu në vend fjallën e saj që na ushqen me kob e vaj, kësaj përbindsh mos me ra tobet që nuk ngihet kur me kobe. Perëndia thot këtë fjallë, si lum kush din veç me fal. Se kush fal për hirin tim, është përblej në bot e në amshim. Para dështimit. Nan, jam krijesa jote e përsan gjizën, jam pjesë e trupit dhe e shpirtit tanë. E ardhjen time në jetë e quen pa vend, lullën të qelun nga jotja dashuni, e quen ferë për ty, e si e vret dhuratën Perëndis. Si e mbyt bushqeshen që ta josh shikimin, si e vret njomsin që ta shpërblen miklimin. Ndërgjegja jote, a nuk sheh, nuk ndin, që fajin e lejon dhe vras pa fajsin, si e lejon nan të bahen sinonim, fjallën ma të dashtën nan me fjallën krim, me thuj o nan, si mund të rrinë të dyja, në të njëjtën zemër krimi e dashunia. Nuk du me të trazu o nan e mirë, por me ardhen prahnin tanë sa kam dëshirë. Ty që me ke ma gjan se kush në botë, ty që me ke ma gjan se kush në botë, të me vrasish e zemra mund të thot, si hyn tek nana mkati kaq shemtaj, sa dhe të nxis me vra fëmin e saj? Jo, mosha ime s'mund të jetë shfajsimi. Sa ma e vogël mosha, aq ma i madh krimi. Me vra këvehtës s'mundet zot me i dal, a nuk është krim që shprehet dot me fjal? Njeriu që deshi me shfajsu këtë krim, kësaj vrasje kaq absurde, i tha dështim. Nan, e pa drejta s'ka si tjetë e drejt. Vrasja e dështimi janë të merre krejt. Cilët fati me mu, si doj, ani. Por jo o nan, jo të me vrasish ti. Edhe këtë fjalë të fundit ma dëgjo. Me lën tjetoj, të lutem më thuaj po. Me fal o nan për gjitha këto qërtime. Edhe në me vrafsh të keqe nuk të quj, por veç një epitaf o nana ime, të lutem shumë me lot të tu ma shkruj. Kthimi i kritikës. Një ditë prej diç u kthy prap në Shqipni me një letër njoftim të vjetër fare. Ky dokument i than s'ka ma kredi. Ka a nuk ka, ja ktheu, unë jam shqiptare. Komunizmi me dëtëroj me ik, e tashi politika ti mbaroj, erdha në vendin tim të kontribuaj. Si e ke emnin? Mu me qujnë kritik. Me ta marrë lajmin se u kthy kritika, drejtuesave të artit e të kulturës, nuk dihet si shpetun pa ura pika. E than vendosmërisht, kurrën e kurrës. Si thot, kritika këtu nuk do të bëhet. Këtu do të bëhet veç si themi ne. Ndaj, ajo ka ardhë sërish të kthehet. Kritika vendin ton se ka atë dhe. Ajo nuk e nje hatrin e kurkëndit, e ne
Hatrin e kemi në kryet e vendit. Për hir të saj të heqim shokun hatër, jo derisa të bajnë 2 e 2 4. Nëse letërsin e lam në durë të saj, realizmi socialist e zhbin me raj. E nëse kritikës do t'ja lam në dorë këtë shqipen e kongresit tonë gjustor, ja shpartallon vendimet politike. E i zëvendëson me shkencën lingvistike. Po t'i japim kritikës dorë të lirë, aq krijime e përkthime tona të lirë, aq pak nga çfarë ne kemi shkruar mbet, sa ta vajtosh sasin me fasolet. Kritikës e cilësisë s'duam të dim emrat. Prandaj, ku ka vend majet, të vend themrat. Protesta e dashunisë. Dashunia e kredhur në trishtim filloi me u ankua me za vajtimit. Bubu saja me prekun prej njerëzimit, që janë gjetë interesit emnin tim. E si val mund të quhen dashuni, lakmia e epshit që të qonë tradhti, e gjithë sa herë tradhtia me ban pre, gjdo tradhti me i quajt dashni të re, lakmin që uris jashton urin, me i quajt sinonim me dashunin, po të isha, si kjo marrina thot, do të isha fenomeni më i urrejtshëm. Më krijoi Zoti më të vlerëtën në këtë botë, e më të vlerëtën në amshimin e përjetshëm. Ndaj lidhjen time e përban veç nyja që e lidhin pasioni e arsyeja. Zemrat e kësaj dashni si prek synimi, zemrat e kësaj dashni si prek cënimi. Këta shpirtna i mban lidhun edhe amshimi. Baje kryqin, se vetja deshte peshen. Peshen e ran sa mkatet e njerëzimit. Baje kryqin o ti viktim e krimit, sepse botën pa krimet ti e deshe. Baje kryqin, se deshe me përhap në të gjithë botën dashunin e të lirt. E të këqijat në sketer deshte me i zmrap, atje ku të mos mund të prekin as një shpirt. Baje kryqin, se ti luftën shfrytëzimin, thua pasonia tjetë edhe skamnorve, e thua vërfnia fshihet prej fjalorve. Baje kryqin, se ti lufton mjerimin. Baje kryqin që në te do të gozhdojmë, se ti dën me i këput robnis zingjirin, në vendin e të keqit dën me vu të mirin, veçsi e si i keqit mos sundoj. Baje kryqin e këte kunor mbi kry, që për si goshtat kanë me të përgjak. Kjo kunor ferrash, ashtë kunor për ty, se ti dën të pa drejten në ferë me flak. Foli shëlbuesi e fjala u baje hon, që shekujt ja përcjellin shoqishojt. Ndaj këto fjalë të tia do t'jehojnë gjithmonë. Robnisë e territ ja kam këput vargojt. Prandej, kush don me ecë pas kësaj dritë, kam me andrit të gjithë shtigjet e jetës. E kam me i pri për këtu tek unë me unë gjitë, ku bahet gëzimi im e gëzimi i vetës. Këte fat po ja uroj njerëzimit mbarë, këte fat të lumtun që këtu i pret, për me lumnu si fretnit shqiptar, që para plumbit than rnoft krishti mret, anra e madhe sa bota. Miliarda dur po tundëshin ajri, e miliarda flamur po valavisnin, miliarda zane o ra po bruhorisnin, e bulëronin malet, shpatet, pyjet. Buqitja ngrihej lartë deri tek yjet. Krejt njerëzimi rrëmbym prej një gëzimit, hillnin më të madhen vallet e ngallnimit. Të gjithë këndonin këngën si lum ne. Tash fara e armëve nuk ka mbet mbi dhe. Kur pau se nga të gjithë ishte braktis, urrëtia ju dorëzue dashunis. Por me të zgjue dëgjova të vërtetën. Kjo ëndër do të ëndrohet të gjithë jetën. Pafundësia e mrekullive. Sikur çdo mrekulli e të madhit Zot të ishte varg poezie, poema do të ishte asaj gjatësie që as koha s'arrin ta lexoj dot.